Mirë, sërish bashkë të që me tëftuarin e radhës, është buku në fakt ku java në tiranë bushet me eventet të ndryshme të cilat mund t'i frekwentosh edhe mund të bësh pjesë. E ti lësh edhe sofra tironëse, ose sofra tiranase, e cila zhvillohet vit për vit dhe mbahet zakonisht në këto muaj, ka pasur asë nëntor, djetor, e them këtë, sepse mami imë është e para e cila e frekwenton me shumë dashëri, këndohen këngë të tiranës dhe bëhen dhe shumë gjërat të tjera, për këtë do të, të nga flasë i Arben Tafaj, kretari i shushatës, tjerana, kënajsi, zoti Tafaj që të kemi këtu sot. Falim dhe i të përftesë. Dytit më parë në të datën njëmë dhjet shkurt është, është zhvilluar Sofra Tiranse në vitin rrada zi... Isati vit është Ty është 24 të vit dhe më lejo të falimderoj për mënyrën se si e prezentove, që the u bë vit pas viti, Sofra tjera, dhe më thonë, bë dora kështu edhe Sofra tjera nëse vazhdojnë, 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 pra nuk, është, po. është këthyër tashmo në një traditë. Edhe e, le themi që Sofra tjera nëse është një brend artistik tashmo, nuk është një, një spektakl që bëhet spontanisht një vjetë, dy vjetë, tre vite, nuk siguron sponsor, nuk më edhe... Edhe nuk del, bëhet del, më. Del, del, nga, del nga loja ka filluar në 1994 në sofra e parë tiranëse, në formën e një koncerti varjetet, le themi në vazhden e atyre koncerti varjetet e të tiranës para viteve 90, por mbas 2001, sofra në tiranëse, si të thushë, e morin patronarë shëkjata tiranëa kërësishtë, me resurset e veta njërzore, profesionale, pse jo dhe me mbështetje financiare, ashtu modeste. Dukë u sa, le sa ju a Dukë u sa ju letemi, por që në fund fundit, si që themi në tjeron, si të kurosh një jeti i mirë, punët e mirë a bohen. Dhe ka që në atë periud, përveç atyre viteve 97-98, që ishë vite të erta për gjithë Shqiptarë dhe Shqiprinë, sofra Tiranëse mas vitit 2001 nuk ka munguar asë një herë në, në mjedisin kulturor të qytetit Tiranës. Dhe më një vjen mirë që e them këtë sepse tashmë është një një spektakël i formatuar, i formatuar dhe le të themi është i, i, i spektakël masiv, por dhe me një impakt publik tashmë të afirmuar. Pse e them këtë? E them për disa për disa arsye. Spari është nga pjesëmarrja. Sofra Tiranëse 15 vitet e fundit, mbart pra si spektakël në sallën e pallatit kongreseve. Salla më madhe Shqip... po, po, bërnë, e madhe e shqiptare. Po, që mund san. Më e madhe shqiptare. Është pra. shqiptare, por njëkohësisht edhe edhe gjithë hapësirës e hapësirës shqiptare them Kosovës e Maqedonisë po, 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 nuk ka po, po. një sallë më të madhe se sa kjo. Së dyti, për nga mbulimi mediatik, ka një mbulim mediatik gogjat të, të, të kënajqëshëm, sepse në fund-fundit, letë themi, ka bërë vëndin e vetë dhe ka rëndësin e vetë në, në morin e aktiviteteve kulturore që ndodhin në, në Shqipëri. Përsa për, për i përket prezencës së personalitetet më të, më të lartë të shtetit shqiptar, le themi të parlamentit, kërëtar bashkish, të më gjatë viteve, sofrën të kanë qenë kërëtar bashkish, kërë president, deputet, të majtë dhe të djatë kërësisht të, të, të komunitetit Tiranës, pra të Tiranës, dhe pa pas parasysh ka unë politik. Tjetër gjë, që ka sofrën të ranësë? Ata ngrienë, dhe kanë një rast unik për të dhënë mesaje jashtë politike, të zhveshur le të themi nga ajo rrybja e rëndë e politikës si, që që shpesh herë i shohim. Dashë bandashin afutet në jetën tonë edhe kur zgjuam. Patjetër, ne e shohim atë atë gjuhën e drunit ashtu ku ku godasin fort me e, retorikën politike. Jo, ai shohim anë njerëzore të atyre, sepse fund fundit dha ato pavarësishje së rond, po themi që, që që kanë televizion, ata janë njerëz fund fundit si ne, kanë familje, kanë kanë gra, kanë fëmijë, apo dhe gjenë rrasin, dalin, përshëndesin, jabin vlerësime dhe flasin, komunikojnë me komunitetin të të rranë. Pikrisht është kjo komunitet, kjo qytetari të rranëse që i mirë prek të lojë mesajesh dhe është, si thush, ë, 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 qytetarit të rranëse mëndje hapur, ë, jo e politizuar, jo fanatike, që i pranon butësisht të gjithë kratë e politikës, kur prezentohen në këtë lojë mënyre qytetarisht. Nga në tjetër, vetë kjo spektakl ka një panel vlerësimesh. Vlerësime që shkojnë kryesisht në, në, në adres të personaliteteve të ti qyteti, të komunitetit, të kjutetaris të iranse, të cilët, dhe themi në vite, kanë dhënë kontributin e tyre, janë shquar, kanë spikatur në jetën e qytetit, po pse jo edhe të gjithë Shqipërisë. Pse pikrish zhjithet kjoj moment për të dhënë këto vlerësime? dhe këto vlerësime janë fisnikria tiranës dhe mirë njohja tiranës. Zjedhet këj moment, në atë salë të madhe, jo për të evidentuar le lethemi rëndësin e këtyre personalitetet, se në fundë fundit këto e kanë afirmuar vete e tyre me aktivitetin e tyre publik, eh? por për të këthyre këto në simbole, në modele të le lethemi të pranushme për komunitetin, po pse jo edhe që të ndigjen për e tyre, pra të jenë modele qytetarie për dhe në shëmbull të qytetarët e tironës, dhe pse jo të gjithë këj qytetë. Di qëfar do të përshë në fakar përnë, sepse vetë me e gjithë që nuk kuptoj aktualishtë, se ju e thonë një spektakl, spektakl. Nuk është më shumë institucion të rashgjimije se sa vetë spektakl. spektakl për ata që si aty, dhjur, po, dhjur. e shirën në ty, në bashdim. Shiko, e, Unë do të them që në fundë fundit këtu në shumë element. Institucion të arshikimie, pa tjetër që i punohet... Së të imban gjallë... Pa, pa tjetër, absolutisht... Kulturën e një treve në këtë rast... Absolutisht, të një po. X. E para punës më bajt gjallë kultura e kësaj treve, pra kultura artistike, pra muzika, veshjet, veshjet etnografia, shka. valja, po. melosi... I, i, nga në tjetër, kemi pranuar edhe defektet vogla, sepse ata specialistët venre, në i gjonej, në i stonatur, diku ne i kitarë, ki, ku di unë, po. në i ra një akort, po. por ne i dim lajfë, pse? Sepse lajfë është, është shumë afer shpirtit njërzorë, fundë-fundit janë shumë pak përveç uh, uh, këti festivalit fundë vitit në, në radio-televizion. Ja, ja, shumë pak që këndojnë dhe të tjerët janë me, me baza muzikore, me, me playback, me tjera. Kurse këtu, hyet e di, bërën prova një mujë për para, mm -hmm. zhjithen orkestrantët më të mirë, që, që mm -hmm. marrin pjesë aty. Muzikantët e di, në ta që heqin në, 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 në për prova, në për audicione, nuk në atë ka nga këshu, për, pra për të dhënë një model, për të rrujtë të rrshikimin, po pse jo edhe për të të rrshikimin. Tani, juve në versione që i sini për shumë, qëfar do një të ruanë më shumë tradicionale, në këngë në originale, valë në originale, apo i lejoni që në, në spektakl të kjetë edhe risi, e, e, po themin, muzikore? Shika, e, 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 kjo vit ka një, ka një, dhe më thonë, nuk, nuk, për në del nga, nga kjo bisedë, nga kjo pytje që për më bonë. Këtë vit ne kemi fut një risi tjetër, spari, kemi marrë tërë këngëtarë të ri, pra që nuk e kanë prek në i herë, le themi, uh, skenën e sofrës tiranase, të, të, të cilët, le themi, në karrieren e tyre artistike, le themi, startojnë në, në këtë nivel që ke sofrës tiranase. Dhe së dyti, kemi futur një produksion të ri, nga, nga Sajmir Qili, i cili e në kasë për sofrën tirana se një kompozicion me fjallet e Jorgo Papingit, ku e këndun? Ta shikë, këto të dyja do t'jenë, le, le themi, një pies e, e mesajit për të trashigu këngën populore, por këngën populore si që është kënduar në vite, sigurisht të ardhë në, në kohë, të, pra të, të moderuar, ashtu si që sikur se e kërkon dhe shia e kohës. Se qëfar që ndodhë, qëfar ndodhë, kush është konflikti? Konflikti jonë, se shpesh thonë, muzika të jëronë, muzika polifonike, muzika veriut, muzika dibrone e korqët, ku ka konflikt kulturorën me stervave të Qipërisë. Absolutisht nuk ka konflikt. Po t'i veni re, shkon vlorë një gjokë kongët e tironës e Napolonin që i bënë martesat dhe dasmat. Dasma kërcen shdo gjë. Po pse, po jashtë zakonisht bukë, po s'kemi në kon, konflikti jonë është me, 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 me këto ndërhyrjet, me, me këto talavanat, me këto turbo folqet, me këto gjonat që fund fundit pa e qisin jashtë dhe regjeje muzikën tonë. Ndaj, dhe kë, kjo që po fusim ne të një, është për talën të rëshigim këngën, me shtratin kulturorë... Po tjede, të... sepse shumë e bukur krasuar me gjitha tjera, për në përthejme, ka të gjurë gjithë bota. Po, zotit a fajnë, në shumë e për mikë anë më banë botës që hapim dyret, që që nuk është, ne mirë presim njerës, jo më muzikën e mirë, artin e bukur. Cilat kanë qënë surprizat? Flasim pak për këtë që është organizuar me njëmë djetë shkurt. Sepse janë 24 vite. Di që farë do të thot 24 vite? Do të thot që kur, kur sofra të tiranëse është kryuar, unë kam qënë vetëm 5 vjetës. Mm. Dhe 24 vite nuk janë pak, i thonë shumë, janë mund, djerës, bol idea për të kryuar këtë shumë e bukur. Plesim pak, cilët kanë qënë pjesëmarsit dhe qëfar surprizash kënë i pasur në këtë një mdjetë shkuar? Qëjo, gjdo vit, gjdo vit, uh, surprizat në i farë mënyre priten të paneli i vlerësimeve, sepse ne spikasim personalitete të cilët, uh, prapërkisht nuk nuk bënd publike se cilët do të vlerësohen dhe kush do t'i vlerësohi, pra, sepse me të vërtetë, ne si, si shokjata akordojmë, po themi, fisnikria tiranës, por dikush e merë dhe dikush tjetër e jepë. Zakonisht, fëtojmë personalitetet më të larta të shtetit edhe të, të, të parlamentit për t'i dhënë këto. Por, zgjedhin njërzit më spikatur që e meritojnë për të marrë këtë loj vlerësimi. Kjo le themi mbetët gjithmonë mund surprizë dhe spektatori e shef në salë, të filanit për të dhënë të dhe kjo ka të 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 përveç surprizave artistike, le temi, ku dalin këngtar, ku del kënga e re, nuk e ditë askush që do kishte një këngë të re, fjallë vjenë, nuk e ditë askush që ishin tre këngtar të rinjë. Pra dhe këto janë pjesë e surprizës, ku sigurisht e herë priten me shumë ovacione, herë priten edhe paksa sa me, me atë, shiko, qdo gjë e re ka atët vetën, por vitin tjetër nuk janë më të rinjë këta dhe fillon, le temi, ri, ri qarkullimi i muzikantve, i... i, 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 i i këngve, i melodive dhe kjo ka risime vetë. E paneli i vlerësimeve, më lejon të them, këtë vit në kishëm presidentin e Republikës, i cili në dha surprizën e vetë. Kjo ishte, ishte surpriz, po them, për gjithë spektatorët aty. Ishte marrë vendime më për para për vlerësimin e, për vlerësimin e Arben Tafajt, vlerësimin tim, i cili në fakt nuk ishte thjesht vlerësimim, dhe unë nuk e marrë kurësësi, për mua, pa ishte vlerësimi qytetarisë Tiranës dhe i drejtuazve të shoqatës Tiranë në vite. E, e, sepse edhe vetë, dhe themi, e, motivimi i këti vlerësimi, mënyra se si u dha, vëndi që u zgjodhë për të dhënë këte, ishte jo vlerësimi për arben të fajnë, për ishte vlerësimi për atë e qytetari, për ato spektator që ishte, dhe për cilin do që ka dhënë kontribut, jo thjeshtë janë të arishë qëtës tiranë, por si qytetar i tiranës. Uh, uh, zoti zoti presidenti Republikës, uh, uh, pasi unë gritë dhe bëri atë lethemi uh, ceremonialin e, e dërzimit të, të, të titullit, uh, lethemi më mëftoj në skenë dhe unë e falimderova në emër të gjithë qytetarve tiranës, në emër të gjithë drejtuesve në vite të, të shokjatës, të atyre që janë sot, jetojnë sot dhe të atyre që kanë le themi kanë ndërruar jetë, por që kanë lënë me, me punën e tyre, kanë lënë në këte lojtë tashigimie, të cilën unë e, e, le letëhemi mundohem të, të vazhdoj dhe, dhe modestisht e them këte, do të do të vazhdoj të japë kontributin tim në këtë të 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 këtë të, të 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 ndalisha, të ndalësha, të të të, të të uh, shiko, do të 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 pytjen të me dy përgjije tjera. Së pari, sofra tjeranë nuk është aktivitet fit improvers, është një aktivitet që bëhet me mbështetje financiare të qëtëtarve tjeranës, mbi gjitha me mbështetje profesionale të tyre. Do më thëmë, profesionalisht ato vinë, kontribojnë dhe kryonë këte që kryonë. Por janë pot njëtët njërës që në ndjekin dhe ne kemi, ne kemi organizu qindra aktivitete, promovime librash, botime librash, promovim figurash, të reza të rëmbullak, këta konferenca në mbrojtjet vlerave morale, qytetare, uh uh urbanistike të qytetit tiranës. Dhe do thoja, më shumë se sa angazhimi personal i Arben Tafajt dhe i grupit të kërësisë shërkjatës tiranë, janë pikrish këta qytetarë, që kë edhe si kur ne ta ulim pa kësa tempi në punës, janë këta të cilët në kanë bështetet që kërkojnë përsëri të vazhdojnë le themi, rrugën e gjatë të mbrojtës së, së vlerave dhe të të, të aditës së qytetit ton. Ndaj mos e merrni si një angazhim personal timin, po merrni si një angazhim grupi, si një angazhim qytetar që sofra e Tiranës dhe të gjithë aktivitetet e shoqatave të Tiranës do të vazhdojnë pa ndërprerje me kismet dhe për 20 e sa vite të tjera. Zotit a fajë, unë se marë fare si angazhim të dhe personale dhe të vetë kërësis, unë e marë si një angazhim që uh, prindrit e mi i knajsh dhe prindrit e shumë të rëndësave të tjerë i knajsh. Që shumë që është gjë e bukurt, kemi gjërat bukra dhe eventet të tjela. Kjo është konfirmimi... E da kujtojnë të rëndën pak më shumë se i kemi prishur, e kemi bastisur... Kjo është konfirmimi më i mirë i punës është të kjatës të rëndën, që vjenë pikrish për atyre që nga vlerësojnë. Falemderit, falemderit që ishte sot me ne, të falemderit pa fund, ne të da shumis, dhe të që jemi ditën e nesër me tung.